I vdek familja i që flet para kohe, i vdek shi rob kush flet. Robi rrentit. Mirë, jam të pyet këtë shoqe se ti e di që je bespreme. Po. Ngel hatri po s'tregove të vërtetën. Po ku ka qenë me mu kjo për bythqir? Ore, një ditë e kena qenë kur kena fol bashkë. Kena fol në kamerë që ka qenë ky lushe tha Alvit, ju se ta si. Kari te goja. E, Ai ishte lushe. Talli e kari. Po pse se më vjen goja the do vit marr, ai ishte në lushen, the hajde të vit marr. Ku jem the atë vit marr. Mos më ça kari shumë. I ti nxorra mesazhet degjenerova dhe ty si ka tjerë, po më çani kari kështu. Kjo vojz, s'kam njoft Po më çani kari, ti nxorra mesazhet dal unë i keq pastaj. O Gres, o Gres. E kurva muti. Dhe e, u bona 30 vjeç, Kurva si o Gres. fajri dhe ju. O Gres, më gjej se kam bërë 30 vjeç me rob shtëpi, kam njoft gocë. Kjo me kuqe është shumë gocë e drejtë për kokë familjes. Me rob shtëpi, kjo ka trash ka fiksim ushqime, ty thu du mu ushqi vlla. A shumë vajzë e Atë drejtë. e ka jo, jo, jo. Se kjo vdek tjetra, familja- Jo, jo, se kjo atë e tjetra, ka. kjo tjetra jam Atë kurioz e ma ka. ditë. O, oj O, ti tjetra. plak, gjo tashi. Këtë e ka që e ka, po me rob shtëpi e gocë e drejtë, për drejtë është kjo tjetra, vdek familja. Kjo është dallaverexhie, kjo Samuel. Jo, jo, kjo të thot troshe vlla, du mu ushqime ty thot. Ka Ore, qenë, për vlla. shirje e di unë që thot roshe, po them për kështu për muhabet është dallaverexhie, kurse kjo Ja, tjetra ja. është gocë e mirë. Ja, po pse të vjen natë sa tha ti nuk isha qime me Gresin, isha qime ty. Prandaj pra Për se kokë ka fa- pas një pastir ky, po të si pidhi rënd tu më shkruaj pa ec, ec mos O zemra, tregoj çik, a jam a jam 20 familja, e, rri se jam kare, lej pa duri, hap mesazhet, ja shi racën, me rob shtëpie, po më rri mos e ndal unë i keq. E, E pastaj më thoni mu, ku e gjete këtë kurvën tjerë, ku e gjete këtë kurvën? O vargarist. E, ku e gjete këtë bythqimin, këtë vargaristin? Jo, jo, Nga një o Samuel, po të pyes ty, moj, ku e gjete këtë kurvën, këtë farin, ku e gjete? Vargarist. Hajde ja ti, moj ti me të kuqi, këtë tjetra. Hajde këtu. Talli e kari. Jemi si jemi drejt për drejt. Po më thushi gjotë drejtën. Pavarësisht se s'bom gjotë ti, se s'thom se kena bom me të rrejt kot njerëz me mashtru, se s'rrejn. A ngeli fiksim me pas një gjë me mu drejtën. Por po ti qeke varikar, se ti qeke kokra mashtrusit. Ta the jo apo po? A më the mu që e kam qi o kar? Ta thu moj. Jo, them. Po kush tha O, kam Kari. qim për varikars? Ti er bythqir me kushëririn ta. Jo, bythqim. Me thirre kusha këtu, të vdek familja po se ke thirr. Unë ju nxjerr palamet këtu o kari. Më the e kam qi me Sa kushëririn. varikarist thash, me rob shtëpisë kam thonë gjon vdek familja. Thirre kushën, nëse unë, nëse Ka kusha nuk kusha. thotë kam qi unë, për kokë familjes jam më i degjeneruar në Shqipëri, po hyra me Kam TikTok. thonë live edhe i ditë tjetër ja thash edhe sot thash kam qenë me të s'kam bë gjo nuk deshi. Po ti qeke varikars. Po ti je varikarist, po s'kam thonë për një tjetër, o bythqim. O kar, po këto dyjet ka prezantuar atë pidh motrën atë jonën edhe kët ka kë kar tjetër. Ka jone. Kush është Jona? Ajo që të dhash numrin o kar që e morën në telefon, e këto dyja. A më thot, Ah, a më po. the, a më the që shkova me kushëririn takova ato netëm tek këto dhe i Jo më shiva. vlla, kushurini im, u taku me këte, unë takova me këtë tjetrën, ti nim taku një kusisht. Po unë nuk po në gjom asnjonën, o vlla. Shia rob mos me i shi dhe këtë plak mbyllet Po TikTokun s'është ditë. puna për më jashtë. vlla, se kjo kishte qef me mu, po unë ishte momenti ashtu nuk desha. Po nuk ti ke qenë me mua s'ke po gjë mos na ha tash i shumë. Kush? Na me të Kush? kërkosh Ti, ti. Ku kam qenë me ty? Sa herë ke qenë me mua ti mër? Renc, Bet- rob pidh rencit. Rob pidh rencit. Mirë, ngjo këtu. Nëse unë nëse Ti je drus ma me ç'a thun nga goja po he. nëse unë kam qenë, nëse unë kam qenë një herë me ty, edhe të më thuash i gjë, mos më bëj ti hap mesazhe. Tash nëse unë kam qenë një herë me ty, kam dalë një herë me ty, për kokë familjes unë dal lakurish në Tiranë edhe nuk më shef më sa të kesh jetën. Ti dhe kushdo që të jetë. Greta bol tash jo Greta si i kam mesazhet aty Greta, i kam pa të gjitha. A i ke mesazhet ti? I kam të gjitha. Ata hapi mesazhet. Po i kam A në mos shtëpi të tregoj zgjeri bis- pastaj. Mos zgjidh Jo mu, jo, tregoja këtyre. Po kam, mos zgjidh biseda. Ka bezdi, kam to femra që bëjnë kështu, t'ju shish gratë, me rob shtëpie. Jo. E, ti mos nxjerr biseda o kar, se pra ne të mojnë nati femrat, o rrot Po kar. prandaj më çaj karin pra, çia rob tu se kam taku kurrë o kar. A më kar, se ti gatu e njoftë o këte unë, si se pas e taku. O kar, nuk e kam taku kurrë për kokë trove, e kam pa kështu në për lokale, më ka shkrujt me rob shtëpie, e kena pa, kena qenë për lokalet për bashkë, se s'du me përmend emër, më ka shkrujt s'kena dalë asnjëherë. Ti dhunë një njerëz, ti jape mesazh apo jo? A e ka lyp Gresa apo kjo Gresës? Po ja kam lyp në, po ja kam lyp në herë, jam çuni më i degjeneruar që ke njohur Shqipërinë si kur live. live. Çoj mesazhet pastaj dhe shifi. Mirë Jo o mu, zemër. mor, hapja këtyre. Hapja këtyre, jo mu. Po mirë, unë, a pse nuk besoj o Talli e kari. A pse nuk besoj? Se kjo goca shumë e drejtë, kjo thot trëshë vlla, me mu ka pas qef me bo diçka, po s'bom gjo. Sa herë më ke thonë o Greca, sa herë më ke thonë atë vit marr dalim, sa herë më ke thonë apo ke harru këto, po hec tash. Kam thonë jo sot, jo sot, po hec. Hajde, Po hajde bëjmë lojë se na Beto. çojnë e gift vari karin, hajde. Ja rob sa jam. Pastaj plushin duhet. Që ta, e o Gresa, po qia, pse ka mundësi vlla? Sa Na vajta kar na se çave. Çave karit mor bari kar smuti, prit tash i doni me hap Pa te mesazh në Joanën, kujtë ai karit. çikët pakten. O kokpill. Kush e ka fullur një Ja të sta gjej unë ty, po të fus karin gojë dhe ty. Pakten ky, na na plasi kar. Hec. Ti la lut. Ha pra. Rri mirë, bëth qirë. A vlla. Gota ti ke jam lon, shiko se të lëm i ki. O kush, hajde këtu kush, hajde këtu, hajde për koktate, hajde se çe ka kush o ty. Talli e ka. Gresa thot e ka të vogël, thot pra ne thot si ja lyp kush. A tha, a si si ka ça ça menimi ke ti zemra, e ka të vogël atë mo ky. Po, vogël e ka sa. Ha? Ka barkun si si fuqi me mut. Ke nesër me fillu punë 8 sati me lajent. O, me rëpshi. Si shofer kamioni. Një sekond, një sekond, një sekond. A, bën bën një modifikim tani, vari karin. O të shqipsha ngojmë. A, e, po si tha, a ke, a ke barkun si, si, si fuqi muti. Jesh më ta gjetë. Ti kap unë me foto do ti ti tregoj tash direkt. Prit, se këtu sa Ha, të me okay. telefon. If, e, E, po që ta Big Brother, ku ka ma Big Brother se ne, por shi tallja karin. talli e kar. Big Brother, sot ne do tall kari këtu. Ha, ha, ha. Me rëp shpi. Pranoje bëth qirë që vetëm kur je me mu të qi ngoj të rritet direkt audiencën. Na 2000 veta 6000 Po më këtë Berat se na ja ki lyp në herë se Berat se thot ma ka lyp edhe mu. O kar, po nuk i lypun femrave, pyete Berat se më ka ardhur, më ka ndalu, më ka taku me rob shtëpie, më ka thënë një çun i mirë, respekt. I kam thënë, më ka foli ditë, i kam ishte me i gocë me i super pi, thash, do më bësh qina e shoqe, po, më tha kur dush, hajde. Vdek familja, ka, e ka bë si kardërrët, për kokë trove. Gocë e mirë ajo. Ah. E gocë e mirë për shpytje, e kishe qu kam nga dielli. O fire, o kar. Dhe këtu, dhe këtu. Shife o Greca, shife u ike. Gjë këtu, O, o kar. digjeneroj, digjeneroj. Prit, Hapi mirë, hapi mirë o zemra. prit o zemra se s'duken mirë. Dhe mos nxjerr atë emrin tjetër që më ke përmend më. Kur ke Qorre. thënë, hajde ditë bëjmë në xhiro apo për ton, për toj tash, hajde bëu gati, po për sa E det. flart. E e c c Po ku c. duket aty, duket gjo o Prit se zemra, po s'duket. po ishi. Ej, se mos na nxjerr atë emrin atij tjetër që ke përmend më qorre. Jo, re, jo, se veç to e vrem do tregu, po prit, shife. Afroj me kështu telefonin, atë kamerën, afroj kështu prek. Sa e trash qengë me lali. Shi sa i ka ra Gresa, shi sa herë. Qa vari karsi. O tregoj kar, veç shiva njënën. ngoj. Jo, jo, Për e sa- flart. për sa del. A lej këto. Për sa del. Eco, o gre, ti Greca, e tash se a the që s'kam thonë asnjëherë me dal. A the që Pas s'kam ka thonë asnjëherë me shkruar dal. zemra. E tash. Po për ça Për çam ke shkruajti mu me dal? Kush është me dal? Ke shkruaj ti ore? A më ke thënë ta qiher atë? Apo s'më ke thënë ta Jo, qiher? ka qenë mesazhi më sipër kjo. A, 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 sa dini ju buqet e vogla. Ti kam tu, kam thënë sa i mirë shoku jot, prit që kam kap. Mos përmend, mos e nxirr, mos e nxirr atë lart. Jo, Lej. prit. O Gresa digjeneroj me rëp shpije. Ke thënë Ser kar. Sa e pas ka shkruajt ato do dalim, një një. Për kokë familjes jo. Letra, po si pidhi rënd këtu. O, sa vari ka s'ke dalë o shumë. Kam thënë për atë shokun, ta shirë kët ti poti, edhe na kë çka ke thënë prit. E, çepe, çepe, e, çepe, çepe, prit, prit, çepe, çepe, e, çepe, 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 e, e, e. Prit o zemër, prit. Ka thënë hajde na merr vogël, për Se më na nxjerr në emër se më na nxjerr në emër se të griva. Iko Greca, Iko Greca. I se digjenerojnë femna ato shok, mos e merr me femna. Prit, prit se do iki se. Mira se prej teje kam jop dhe firën, po jo të më bësh mu port. Ta ke bo? Prit një sekond. Qa ke bo muj? Prej ti kam njoft ty. Po pra. Po ky. E. Po, e, e që të bonë, unë ape emra për shpije, nuk bonë asnjë gjo. Më the hajde shime. Po Greta do Ai pe çat bona do nuk bon asnjë gjë. Ai pe çat bona do të rob shtëpisë bon asnjë gjë. Ai pe çat Ai pe çat Ai ai pe çat bona do të rob shtëpisë bon asnjë gjë. Po si bona gjo, plak, rëp. Qa kari je, ja ke Rëp të e botë, ka bim kam bo se s'kam shi. A e pe që bën? E, na kishe ngeli kujtim ose. Ua, sa kam qesh o kar. A pe që të bona, Po rob, na bona gabim si se gjosë. shtiva me rob shtëpie. Ku janë këto i shifqa, rob, ti E sekond. po, ta kisha ditë se ke gjoksin kaq të mirë, kaq gur. E më tha i shoku mu, tha ka gjoksin e mirë. Ti ma fitoi një O kar. Ah, Një sekond. Gresa si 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 fatorina thot njëri. Nuk ta var një dy o Greca, vari kar, nuk e di çaj po kështu. O kar, sa pilla kam qi unë ti si ke mush vjet. O rrëkaj, sa pilla kam qiu që kam dalë nga burgu ti si ke qita, është 3 vjet. Për ka keqi, për par zoti ka keqi. Unë, E. një 50 shoqe tujat. Unë a thuj në emër që t'jetë tamam pidhi ma kardinal, a thuj emër. Po më pilla se ty kam qi, A sa i kam qishin pastruese komunalesh. Po them unë, po po them krahasim me firën, ai thuj çik. Sanitare ka qi, sanitare. Krahasim me farin. Po, kë keqi? Keqi ato plakat e pastrueset e lokaleve. Ec. Se, se fari duket në fari, fari, se- Bollo Greca, fari- keqi ato lushnjarët. 101. Ti, qa ke me lushnjarët? Keqi Qa kanë lushnjarët? Pa ecër. Qa kanë? Qa kanë lushnjarët? Po të gjithë ju lushnjarët ashtu jeni si si thes me mut. S'boni pra asgjë. Ja, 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 Moj ti kurv, do rrish mirë ti apo të shi rop në pillun? Ja, ma shaj. Shumë. Do rrish mirë më? Mos na ha karën. Ama mos bava avë shi e pusa femën se i qive I ro. shiva rop në pill, kurva se diun që ta merrnin gojë për audiencë, po rrini mirë mos përmend lushnjarë se i shiva Për motrat. audiencë date, po ik ditë për jashtë tash se na çave trapin si shumë. Jo për time, po rri për ti ti moj kurv. Jo. Me ka je dy? Me këtë shokun e, që rrimë të S'ka pill zemra, po deshe marrë ti hajde. Rëp gjoksin e pas këtë mirë rëp shpije. S'ta kisha pas e ke gjokës mirë. Ore s'kam të me lushnjarë, po e kisha me atë karin atje. Ja, Apo sa kishe marrë. Me fuqi djathi. E, Gresa thot njona, thot 15 cm ka, ka mundësi ta ketë vogël e? O zemër Greca e ka kaq. Sa kam këtë buzëkushin që lyp buzët. Ja. Kaq ka Greca. Sa ata që kanë bërë të madh, e kanë vogël si sa le dhjami. Ja, ja si qive rëp, s'ka lidhje. Nuk janë gjithë njësoj. Po ec më pash zoti s'ka nuk kam dalë sot në rrugën. I njoh llome dhe mball gjithë nga i pari i funit. I punë ke kua kolat, kjo, vitaminat. Merni vitamina, merni. E jam i kje. Tregojmë Denin. Më karë vjen me. Ti më shpëtoj kjo mu, kjo shoqja jote, si se ja qova kom këtë dielli. Më shpëtoj. Ai të bërë, kush bëni me famë u Greca mër? Po nuk e më ha kari për famë, se s'rri këtu në TikTok për famë, rri për me bë muhabet me Kalukoni për famë. Ja, ja, se ka men ke fama kjo rëp, kjo se rrugë kari fare. Vite për famë, kisha dalë pa brekun, këtu kisha bë famën e kish marrë punë gjithë. Po jam se shaj gjithë lushnjarët e por se e, e tha kështu gjekzëcia. Se s'ka punë me gjithë lushnjarët. Thuj tregoj e thot taton, don't stop. Ku ke ka atë taton, ke don't stop? Kam ke kurrizi. Mos u nal gja. Rëp gjoksin e ke të mirë, rëp shtëpi, bravo, komplimente. Për gjoksin e ke bombë, rëp. Gjithë thojnë sikur e kanë bombë. Ha? O, doli tabela, mos e xira duhonin shumë. Iku Gresa, je, pshurre karrierën Gresës. Greca i lodhën nga jeta. O Gresa, ku je? E ka mundësi duhet të fut gishtat mbyll me rëp shtëpi nga inati. Ka mundësi tani të vjen aty, a kupton të bë serenat. Tu me bë kur shqipi, qa pila shina ishin ato Ato me qi sanitarët. O sanitarët që ne, a mon me se si që Gresa. Gresa llogaritë mo, ka let me Erikën 24 orë non stop, e ku vje puna vajle që tas prek se ka. S'bo gjo Gresa, sa shkej. Sa pret zotin. A e bëjmë në loj? Hafe. A e zemër. Kjo me po me hym TikTok, kjo i qip, ja marrë famën gjithë gocave. Shkërdhe rob kjo i bje direkt me lev. Kam nerva mër. Me dash Po pse s'futesh me se po në i lek, 2-300 euro minimum në ditë. kam nerva. A? Do të kesh për çik nerva. Gresa është tamam në shoku shif çun e Suaz, vetëm se Gresa është më i madh. Mamma, ti bajlata, mamma, per favore. Thes. Po ma koka me shif shërëm nga i gjeli. Na erdhi Greta puna filloi t'u hëngër kokë. Mos e dhe një. Qofse vjen, qofse vjen në Belgjik ta presun biletën. Hajde rri 2-3 ditë dhe ik. Thom drejtën, nuk thom se të maj ma shumë. Do iki për para vitit do iki ani nga Spanja një herë. Hajde 2-3 ditë tu në Bruxelles. Direkt në makinë e geti. Po, rëp të shtëpisë hangë të pime, rëp të shtëpisë rri. Amerikan, Pa. Sevilla, Barcelona, Madrid. Ja shifsha rëp në pjell në restorantet fuqishme, anë që do mo. Hajde Kina këtu një 2-3 ditë, hypi avionit prapë në Shqipëri. Si do, më na herë. Po se morëm, shkojmë, e çojmë Gjermani. Ja ku e ke shtëpinë, shi që shtëpi e ke. Po të vedisë. Ja ku e ke shtëpinë. Alicante zemër. Ja, shive, që shtëpi e ke. Ja, kjo është kravati tu, po që shine shpejt e shpejt tu. O, dhoma këne, ja kupton. O zemër nuk nuk më intereson shtëpia se rri dhe me i barake. Po jam barake me zemër, jo se s'do rrish ti tash i të fush tërtërohesh. Kjo është, a kupton, kuzhina. Keni keni shtratën e dialogun. Kjo është pasqyra, dalim këtu për shembull të bëj foto këtu në Lagoriq. Si Greta. Kjo është kërvati këtu se më qina të kërvati më. Bufeja, këtu është banja me lakarin dhe pillin. A di ku është kjo shpeni këtu? Me rëp shtëpi e veni më i shtrenjtë në Bruxelles e ke. Luiz. Në Luiz. Kush e din e din. Kush se din se din. Na thonë të bloku. A di sa më ke Si të tre, thush tamam te blogu? a di sa më ke tre A? më opira ditë si ishe me atë shoku që gja bota të skemën që erdhi me traf? A di sa më ke tre më rëp që të të pa live? Ja ky. Tjere, kokë bole. Ha, i re me dorë. Gjë që këtu, jo njësh. Shife që këtu. Po kari. Ja vllai karit. Shif këtu. A e shef? Ta shoh. Shof karin, shof gjë. Hare, vari kars, ças shefti. Me rëp shtëpi se ke hap kamerën. A, prit. A shef të shi? Pa. Ku je? Po pse dukesh kaq pak e burr? Shif këtu arë kar, ku je? Vërdall, pse? Do vish ke limiti, jo, jo, nuk vi. Jam vetëm, thot, jo, e them, unë s'vi. Pse si hap, pse, Story- pse i ke fshi mesazhe të tjera? Pse hap mesazhe të tjera pa hap të që të sot, ja bëj fshive tash ecër. Po ti hap Ja, po mesazhe. jam këtu. Shif, shif, një, shif, shif tjetrën, ngele të bredh. Po, ha, se, se, se mos fton, e? Se mos, se, se mos fton, e? Jo, jo, i them. Iku kjo, di tjetër. Tjetra, do vish thot na nderosh me prezencën tate, shife çik. Prit. Jo, jo. Prezenca jo, të prezencë farikaristi. Thuj kësaj ti jo kar. Pa po xhiro ke lokali, s'kështë do ja këtu. Thuj kësaj jo kar. Po, po, tash i xhiro do thonë ju, po. I ka modifiku sa është besim ky Gresa. Rob në pjellë rrensit. Ti hapun mesazhe të gjitha tu. Mos, e, mos hap, veç mos tregoj emrat që më ke përmend. Bëj çfarë dush mesazhe, po mos Hapi përmend tani, emra. hapi tani bës shqip se kjo e kishte ndryshe. Hapi tani Kam zemër. gjitha mesazhet tu. Ja, ta shoh këto i ka kështu, po si po i pati do të shi ngoj dhe ty dhe këtë pastaj, të dy dhe me radhë ja ngoj. Ve kujdes se mos del emër. Prezenca kamionistit. Jo, jo, ik poshtë, ik poshtë, se këto janë hy, këto janë të qia rob. Jo, 2001. gjitha, gjitha, Ja, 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 gjitha po, nga si ja fillimi. janë nga fillimi. Mirë, vet, okej, Tani veç, shka të çuperin. okej, veç shiko mos ka emra. Mi pas ke fol me këtë as me nusën s'kisha fol ke shumë. Shi bëj bëj, shi Mos ka emra o kar. Shive, Ti ku shive. je, prit. Zemra ti ka çu kjo rrot kari. Hape, ça ça është fillimi? Ça thot? Ku je? 30 minutë s'duket mirë. Ha, herë, kush ka shkruajt i pari, unë apo ti? Ke Ku shkruaj je ti, ti? po më ka hik kjo. Se më the ti Po, më po, ty, shkruaj në Instagram, ashtu ju o ikin ju bythqirë. kurvave, O bythqirë dhe ju ti të kurvave, ju ti do të kurvave shkruaj ashtu në ju Instagram ikin. the. Po ecër, prit se s'po hapet, shife. Bëj Ha, në herë, ç'është? xhiro. Ku je thot? Bëj, hajde thot dil bëj në xhiro thot Gresa. Kjo Kisha shku kur është Gresa. shife çik. Ore, s'ka lidhje kur është muhabeti, është më ke shkruajt, a më ke thënë me art. Mirë, okej, nga këtu tash i shifi çik mbrapa, veç e shikoj, kaloj. S'duket mirë. Veç veç se mos na nxjerr emër. Si emër më ka, se s'ka emër. Ka përmenja dy herë dy emra kjo donte më uqi me dy tre veta dhe i kam thënë Si si bën, qa bë, qa bërë. për kokë familjes po mor por vdekshin ro po. Shumë i pas ke shkruajt të zemër, as nusën s'kisha shkruajt ke shumë. Pra ne ju kanë frikë femrat ju për shokën, nxirri bisedat ju o plako. Tive kur ishim lokali ishte tu pa, i thash a kem shefa ashtu, kam hëngër bukën, kisha hëngër Po, bukën, po, kisha pa po, kështu po. thot. Shife, Po po. a Po shef po. dëshirin. E ngjon. Ape, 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 ape nga afër. O kar. Më thot mu kjo. E ka, e ka pis. Ti mi kishe hangër Tash unë, Ti çka s'di ke të të them lexo- ashtu, ti- sa hangër bukën, më kisha hangër Ti s'di të bukën, lexosh, kisha o kar. kaq shumë, thot. Pa mirë mos ditë lexoj, kështu që se di ti vari kars. Qia, Na ro. mirë flokët bjonde, më thot më pritesh. Di s'di jon pa dhe me mu ka qef mu shike Të me ngelin dorë flokë tuja, do me thënë, ky, ky do O me kar, kjo më pagun mund ta qi o rrot karin, vdek Po, e, familja mi e plek. Si, si tham ka thonë, hajde, e hajde ka thonë, dil, i ka thonë Gresës se ti ke, ke prezencën, prezencë Mos kamionisti. më shifu më, pas ke sy shia rob plasëm, thot. Si se i ka shkujt Gresa, ua, sa vari kars. Pse se i kam shkruajt gocave? Po jo, më për po si pse po si pilli vështirë. si po ti si theti çaj kam bën kësaj ha, si kam bën që. Po jo, mos i ka bërë gjë, kjo dëshë mu qime mu më rëp shtëpie. Kjo Po thotë i ko edhe rrot kari, i ko Jo, kar, po ti do kur s'ke vetë. qi këtë, o kar, Po- ti kur s'ke qi këtë që e ka qi gjysma Shqipërisë, jo më tallkarin ti. O vllai ka desh mu qi po s'desha unë o plak se kisha punë të Po mia. i ka kar, Pastaj e Se denoncove qin për dot o dhunim, kar. Nuk e qin dot o rrot kari, kur e ka qi gjysma Shqipërisë, mos me e qi dot ti e vari kars. O vari kars, oj ti jam ki thona Kina. Po i ka era rrot, ashtu do thotë shia se ke 5 Ashtu do thotë shia se ke 5000 veta, shko 200 shi kur thotë, Jo, shteu me më ty rëp o rrot shtëpie kari. ka desh mu qi vdek familja, o ka s'mos e familjen. O kar, po nuk e ke qi dot mor vari kars. Tërbow, tërbow, Gresa tërbow. O zemra, ki desh mu qi me mua të natë drejtë. Mirë, ja shife kur shkosh 200 veta ti kur dali dhe kjo si S'ka Erika. gjë, nuk- Kur jo, dali jo, dhe nuk kjo si Erika thotë ke fut me zor O, live plak, e ti mos shia. vi ro. nati si. Hec mër pash zotin se s'jam unë këtu për famë, zemër, dal për famë këtu, po hec jam unë si puna jote që Beto- del Ej, për gjej famë. sekond, o- ej, Po gjej vdek sekond. familja s'dal për famë TikTokun. O Për çfarë 37. del? O 37, se ti pim ta mbyllë Për ti ta çfarë? pim. A ke pas qef mu qi me mu drejtën? Mos gënjet vrap zoti. Ti Gezer tu na bë këtë në muhabet me kët. Ky që na bë Po kështu pra ky. po, me mua ke Jo, desh jo. qef- a ke, a ke pas qef mu qi? Jo. Si jo, më shpar the po. Po zemër, Ngele- ne dolëm Ngele si për bythshir. Ha ha ha, Jo, talli jo, e gjej kari. sekond. Gjej sekond, bythshir tjetër, o bythshir tjetër. Talli e kari. Ha, ha, ha. Bythshir. O E, Greta, ngjo, i- po ngjo. I ka Kam dalë i ka me kët, kam i ka dalë me taku si shok. S'kam i kam ndjer shok, kam dalë me taku si shok kët, s'kam dalë për kët. Kështu që E mos mirë, okej, okej, në rregull tash i fitove ti se lesi bythshir se po bënte si Jo, pidhar. më vlla, unë sot o plak, o mu shumë tha me rëp shtëpie. Ka qef mu qi me mua plak, o vari kaj po su bom. A kishe qef më jetë natë mi? Po zemër. O pra, ti pse vjeni natë dy gresa tani? Për kë? Të ka pas qef mu qi me mua, e ti se O ke kar, qi. mu po të bindaj nat, çat kam thënë o kar, thash ik takoj e shia, thash kështu. Unë po i teje e njofta. O zemër, unë mashkullin që du, e du të jetë 2 metra, 2 metra mashkull dhe të të mashtu jo jo si ti, ti s'le barku, e ke barku si thes me mua. O kar, atë thash, ngjo këtu, vdek familja po s'trego. Vdek O kar, vdek familja po s'tregove të vërtetën, se janë ato tre këtu. A morën telefon, atë thash, ik merri këto se këto i shi direkt, i thu hajde të vjen. Jo, te i thashëm, pa mirë, ti the. O kar, qijen, çat po. thash unë, o O rrot kar, zemër, çat bëre o ti? zemër ti kur Jo, se po, po si gjë ka me qenë? mua, mund t'i thosh tjetrit këtë e shin për 2 minuta, për 3 minuta, po ti ishte ashtu, thuj gjithë që këtë e shin e të vetëm shina njoni, po pati bole. O zemër, po deshta unë nuk kam qi asnjë. Po, se- Po normal që nuk e po s'deshe jam dakord, po ti nuk e se i thu në njërit jo. Prezencë kamionisti. Hec mër, hec mër Greca, hec, hec mër Greca. Ai thu, ai thu në njërit jo. Pa ato që se ndjej normal që i them jo. Tall karin ti tash i qifsha rob 300 veta e di unë që si ke thënë joti. Po beti, po i nxjell 300 veta që, që i diti. Pa Për ecë, kokë familjes, për kokë familjes ti jo 300 250. Sheikun, sheikun, do me fol për sheikun ti. Atë ka qi sheiku? Po, Po i shoku sheikut? kush është shoku sheikut? Një tjetër pak si se shkan? I problem jemi Jo, pas shi. një, ve, vetë sheikun njoh. Asnjë tjetër. Okej, si njeh, po atë kanë qitë të tre me i natë. Asnjë, asnjë. Po ta Qia rops, u është ça më bëjnë mu këto plake, dal unë i keqi, vdek familja me i thënë, me, e ka qi taksi gji, e ka qi sheiku, e ka qi shok tjetër dhe i shok tjetër, të katër e kanë qi për i natë. Mu, Vdek familja. mu. Jo po, jo po mu, mu s'ka qi sheiku, ty më. Po ty ka qi për pëlqir. Sa më car, po më leni rahatën se ju kam xhan, ju A du. ishe ti, a ishe ti atë ditë që isha Ju- me sheikun ori, dhe i them sheikut atë vi dhe unë dhe i thash mos e merr. A ishe ti, a ishe dhe poshtë makina dhe i thash sheiku do me ardh Greca thash mos e merr se dua, dhe po ecë e bythshir. Hec. Ti sa i nat ka kuro vetëm shpif kot kot, vdek familja Ku vetëm shpif, më më rob Bill Rencit, rob Bill Rencit, rob Bill Rencit. Kurva me moral si unë matematik do Kjo të vika, kjo të vika haku do gresa. Rob Bill E, Rencit. kjo më vjen karit mu. O vllai. Me rob Ata shtëpie të pra. karit tatë vogël, aty të karit tatë si luc, kalamosh, edhe kushërin im 8 vjeç e ka më të madh se ty, po ec, vrit veten. Po Bjer me mirë, dorë. tash i madhi i vogël. O Gresa, gjej sekond. Ah, si erdhi, vaj, ka i. Si jeni mbledh, si jeni mbledh tu kurva, tek të shkretin e kanë shpartalluar Gjej burg. sekond. Se E ta kanë lejmë shpa- ty e, për rob ne kurva, s'ta lejmë ty O, ta kurva. Ec, o, vrit Gjej o, veten. sekond, ta, Samuel. ta çaj byllën, ta ta shky. Samuel, Gjej sekond. të shkretin e kanë shpartalluar burg, e kanë çap bythën, veç rri Gjej pjesë çdo sekond, 5 do vari minuta karis. që Me rob shtëpie. Të kamerën na- Turp të vi, unë nga ty i kam njoft, me mu ka desh me shku kjo. Ti e pas ke Por lut, vari ta- kar, ta- po ngelen tu pjerë ta kanë shjep Ta të paska- nga çave Ta kari. pas ka fut në portë këty zemra. Po ngelen tu vini, pjerë, nga. çat kanë bërë atje i qifsha rob, tall kari Po ke lene për ti vari karis, mos e merr me pjerë dhe mia, po. Ty s'ta pas ka Unë fut tu në të pa portë. ty di doja me pjerë vet dhjeva, vari kari, se s'më ka qenë njeri kurse ti i shkërdhen rob, Ik sigurisht mërë me vari buton. karis, o vari karis. O prezenca kamionisti. Ka prezencë, Gjet bej prezenca laja. kamionisti. Oh, e mor Greci ka ardhur dita tu përball me bythqirat e me kurvat Prezencë, si atë. prezencë kamionisti. Ku ke përfundu mër Greca? Gresa vari karsi. I gara ta ka Po, fut në Gret, portë ku- tjetra. Po Grec, E, ku sa ke mirë ja përfundu ke- mër tu tu O, marrë zemra, me bythqira me Ke kurva mër bo, Grec. ke bo mirë se s'ja ke lënë ti, se me qi, ky si me qi miza malore. Ja, rob të pra. Me qi, ky që jep të flish pillin. Shi or Grec, shi or, or Grec, kush të bën moral, i bythqir edhe i kurv. Shi E, edhe Grec. mërë ku ke vari përfundu? karis. Të qiri, E, po po atë shift mbyll. Atë mbyllën me lesh. Ar Grecë, shi si pin ujë E, të dy okej, nga se si e ke sikleti, njëri mbyllën, pi me- me Ti lesh si apo pin pa ujë nga lesh? sikleti, njëri pi ujë, tjetri pi bravo nga sikleti. E, Në më me lesh na ka po po sot i rris pin për Ke qenë. qenë, ke qenë gjithë ai çun mërkar, ke qenë gjithë ai Ti çun ata që Aleksi përfundove kështu. fitove sonte i gjujte këtu ke unë. Po. Ke punu Si për mu përfundove? sonte, oj kurv. Ha, vari kar, sot po mi more 100 e ca euro, vari kar. Qa 100, 100 ti këtu 1000, 1400 i gjujta në Fiber, vari kar, 1500 euro më kanë ikë. Qa faj? Allik. Ai aplikacioni tjetër, si TikToku. Po kota ishin njerëz live atje, ja gjujta atyre ja 2 3 shqiponja. 2 Qa hyn atje më rrot kari, kush hyn atje? O kar, un kam bëj 100.000 euro për i muaj gjysat e tall karin ti shifsha ti. 100.000 euro, ti vari karis pa buks. O bythqir! U i bën 100.000 euro atje Kar. kar. Shife këtu, e si që e ke vari karsti? Shife këtu. E, si ja boni ka prezencë, hajde ti se ke prezencë. Është për njerëz se shëti. E, Në rreth. Ti po. ka bi çik. Po vari janë këto? Mirë, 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 boll, je, boll. O kar, boll, boll, boll ja numërove shokut, po jepja prapë, tash se i çave kari. Ti si mëson të numëru numëru me lekë të tjerëve. Na e ka po zoti rris e shqiptar. Të mëson të numëru lekë me lekë të tjerëve. Nuk marokën, nuk marokën. Ke shi tribu. Nuk marokën, nuk marokën. Po lekë. Mirë, Gjoni sekond. Aty me rob shtëpi, vdek familja, njëri nga ju të dy, nëse di alfabetin ju kam borxh ç'a doni ju. Unë se di me rob shtëpie. As kjo. E di. Thuje. O, sot e. O Gresa, Thuaj, ama kishe ama kishe Llogariti, marr, o ama kishe Gres, marr a ke gojë. llogaritë? O Gresa, ama O, kishe marr Gres. gojë prej 200-shë? O Gres, llogaritë ku ke A, përfunduar Grese? rrotkari me analfabet, me bythqira, me kurva, vari, Greta, kari. ku- alfabeto Greta të vejt. Thuje. Thuje, thuje alfabetin. Tere, qa jam unë të them alfabetin se do ti? Kush e tjera? O Gresa, ama Sa kishe marr gojë prej 200-shë? Mirë tash, unë do iki tash si ça. Jo këtu o kar. Do ikni, nuk keni ç'a bëni, filloni të zhvishni të dy fusni gishtat që të keni audiencë e ika, unë bolli u dhash fam. Ha ha, Qa ke ta. ti mër, qa fame ke ti mër? Qa fame Unë ke ti kam fam që ti me farit fusni gishtat në byth të dy s'keni E, audiencë. mërë, Ju gjeta me 2000, ju çova me 6000. Iki prap, ju çoj prap 2000 tall karin, hy prap, ju çoj prap 7000 tall karin. Tërbou, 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 Greta, tërbou. Tërbo fut gishtat në byth. Ktheje bythën, ktheje zemra ime bythën. Po ti gishtat në byth si fut bukur. Ktheje bythën. E, po ti 1000 vetë si bo bashkë me rrotkari, me zipa. Futu tani një bëfsh 2000 veta pa unë s'hyj më në live. Beto, A, ta vë me pas. Të rritu i Po, të sharë, për kop shkirë gjithë, ashtu familjes, thuj, për po. kop familjes beto që sy me live edhe unë do të çoj 1000 euro nëse unë i bëj 2000 veta. Okej, je 2000, se 2000 bohen. 3000. Ah, tallje kari. Ah, O kar, mirë, a ke me bastiki unë që këtu nga live-i rri 10 minuta, në orën 2 hy unë ke 3000 veta, maksimumi. po, me bast. Okej. Po jo t'ja Bo, qosh pe- live-in, të të vinë vetë. Kujt më? Ty. Mos i qosh live-in asnjëri, të të vinë vetë. Ose e bëjmë kështu ne. Qofse ti e çon live-in 5000 vet, unë do të jep 1000 euro. Ngjo këtu, ngjo. Ky është, jo, jo, do e bëjmë kështu, me rob shtëpie. Ngjo pak. Tashi, ora është 2 pa. 2 pa çerek. Deri në orën 2 ma Orë merrni qish? ma merr ma merrni ngoj të dy. Orë qish? Po, po, na ongë shkari të dyve. Po si bënë burre dy, as 2000 vetë si bënë burre, e varikarist. Po rritu për ti të piskatë, pale i bë 2000. Se 2000 vazhdo të dërbu sha vetën e vetë me rob. jo, ka fut, na ka fut llapën mes boleve. E, po si ke thon, si ke thon Grezës ke prezencë ti, ky prezencë kamionisti. Jo, më i thash kot sa për prezencë, atje tha ty kot me tallkar me me na buni xhiro ke lokalit, që du unë atë fytyrë palloshin. E, po kështu ka, ke taku ne nga afër Grezën? Jo. Ka, kush e di sa i shumë tu do jetë. Po sa herë më ka thënë më hajde, edhe ishte një ditë ishte në Lushnjë, morëm telefonin me gjithë shokun e vet. Tha mu hajde nis taksi dhe hajde rrim ne nga Lushnja, tha e çoj unë nesër prap. I thash jo. Po po si pjell nona i ku, ha me shok me gjona gjashi, po flas me pjella. A? A kanë shit pastan si vjetë. A ka shit postan si vje? Kam qenë me sheikun atëherë para i vit e gjys, e më i tha sheikut ky, aman i tha të vinë unë me ju. Jo, i tha sheiku se s'do kjo, tha. Pa hec pash zotin me gjithë Grecën. E, po, po me shikun që ke shimi fjala, Me kamer. me shikun. Jo, thjesht kam net. Thjesht kam ne. Kena qa, kena qa hallë, thuj. A se shiku a quni mirë? Me rëp shpinë sheiku çuni mirë. Që? A ta fusim dhe herë varikarsin. Hara futu varikarist. O Carson, fiksoni fare, vdek familja, më vdek familja për kokë, po tha dhe herë janë gjok këtu, jam çuni, shif këtu tash. Se që e ka intrigante madhe kjo, vdek familja, le tregom çuni me keq, do jem më ropshimi në Shqipëri nëse s'jam nxjerr video këtu e shishe iku bashkë me të shokun tjetër, po tha dhe herë që nuk jam qi, i ka ju rujt zoti. Do ngjoj, po e tha dhe herë, Hajde u shif mbyll. kaq po e them. E si si po që alloj deklaratët fort, na e morim gojë me këtë deklaratë. Është tip varikaristi kjo, këto mos e marr kështu për, për Ai s'ka A? bole më mor me me meshkull, do më mor me femra, po aq kapacitet ka ai. Ta kap një gresin ju ta qini të dyja të bashkë me, me kar artificial. Ka me qira ata atë për për 3 sekonda e hull dokun. E prish Ta bëjnë direkt me edhe. video po dush, ta bëjnë me video po dush. 3 sekonda gri ta bim tok, akoma pa e fut. Prishet mbrek. Nga me rëp shtëpie që jam unë qa bota shoku. E sheve femrat digjenerojnë në plak, s'u mu morë me to shumë. Po e fillun femrat s'man mo. Po ai shoku ime, ai atë not, ishte në gjë apo kot? Ha? Ai shoku im atë not, ishte gjë apo kot? A mo na ishte apo s'ishte? Bof mirë, se kështu ka llafë shumë, apo s'bote. Ha? Ha me po apo jo? Ja. Ej, kaj, na zhgënjej. Llafë kishe shumë. Që ja rob të shoku, sot me thonë deklarata shumë se femnat të flliqin e shokë, bo si qirës, e thot ik më si si ishte gjo. Pa ne, ma e, da, kur thu qirës, qirës, qije. Janë goca të drejta, po mos i merrni për kështu varikon, po të bëjnë shak. Qa ka kjo se qesh, ha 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 ha. Qa ka kjo? Po ja drejton gjithë të bëjmë meme, të bëjmë meme. Plas trapi, bëjnë nuk të bëjmë meme. Ah. Ose rruj pilli maj ashtu sikur e ke. Qofse ke pa rrugë, qofse ke të rrugë, Ma nuk maj. ma tjerë pa rrujt. Po ku i njif një që që janë të mërë bërë, janë eskorta, s'janë eskorta. Qia motrën pill direkt, ta vjerin mjollën e zezë. To kanë një gjotë mirë me qenë në Shqipëri për shembull, bjen nata ne, tak, ta hapin derën. Pas ka dalë bytha jashtë më. Dil ti tjetra, më ku ike? Kështu që i plas gjoksi është. Ta ka bo zoti risk. Hajde shoh. E kemi, e kemi. bë kështu kjo? Më lër familja më Ta çështë. Ja ka shmirë. U dogja. Mos qesh. Çka ka ajo? Çka ka kjo? më? Asgjë gjë zemër. Unë si du fare, të qesh. Që lloj qesh me me rob shtëpie. E, Kjo s'ma durës. a vash me vash u shkyve të qesh. Po, disha. Po. Wow, wow, disha. Wow, të mbarë ku nga qesh. A moj, çka ka? Gjë? Ore, që ka jo, u kësi tu fare, të qesh. Nga? Zemër. Kujdes zemër se. Mos më dënë. Sa e kime nëna. Ja ka qu, ata ka qu Gresa videon ta Ku ma ta qu? Të më thot mu këtu, ja kam qu videon e saj, thot. Dhe ma për vari kanë si gjynafe. Po ma ka quar. Pa i se rrënës. Jo, thot ja kam qu asaj tjetrës. Jo, jo, s'ka qu gjë. Zemër më shkon, ka shkujt një vetëm në WhatsApp. A pa ne pa qeshë si budallaj që di, më thash që u bo. O zemër po thot gjysma dur se dini nga live. Ah. A, a si pyet, a se thojnë ato. Një kam në fire. Dëgjohemi. Për zotë, një se në gjami, respekte. Ajt. Ka të fusim në i pjellë motra, ba, shjet, na ka kap koka, rëp. I 16 vjeqë sot është njona, thot, po që mi bo mër plak? To as nuk dallon sa vjeqë janë. Që ka mi bo? Janë, janë, janë rrinë durës me shpia, do. Durës rrinë. O Ser, Seria, o Ibrahimi. O vllaj, ku je vllaj? Qa u bën e sen me atë Romunin?